إلهي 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 وخلاقي إلهي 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 وخلاقي بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم تبارك اسم ربك ذو الجلال والإكرام صدق الله العظيم. Falënderimi dhe lavdrimi i takon Allahut dhe Xhaleshanuhu, atë e falenderojmë, prej tij falje dhe ndihmë kërkojmë. Salavate dhe selame i dërgojmë Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, familjes së tij, shokëve të tij, dhe të gjithë atyre që e pasuan dhe pasojnë rrugën e Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam deri në ditën e Kiametit. Të respektuar vëllezër besimtar, do të jemi bashkërisht edhe sot këtë ditë të bekuar të xumas, ku do të mundohemi që të shpjegojmë emrin e bukur të Allahut Xhaleshanuhu, Dhul Jalali wal Ikram. Emri i bukur i Allahut Xhaleshanuhu, Dhul Jalali wal Ikram, në gjuhën tonë ka kuptimin atij takon madhështia dhe nderi, i vetmi absolut, i përsosur në cilësitë e tij. Allah është të cilit ekskluzivisht madhështia dhe përsoshmëria, dhe nuk ka kurfar nderimi as respektimi që nuk vjen nga ana e Allahut të Xhaleshanuhu. Emri i bukur i Allahut Xhaleshanuhu, Dhul Jalali wal Ikram, përmendet Kur'anin famëlart, mesin e tyre në surën Ar-Rahman, ajeti 78, ku Allahu Dhul Jalal thot: Tebarek esmu rabbike Dhul Jalali wal Ikram, i lartësuar me madhështi qoftë emri i Zotit tënd, zotrusi i madhështisë dhe i nderimit pa kufi. Vëllezër të ndershëm besimtar, pa numërta janë mirësitë e Allahut Xhaleshanuhu, e madhe është bujaria e Allahut Xhaleshanuhu. Allahut Xhaleshanuhu i takon madhështia absolute, krenaria e plotë, bujaria e pakufishme, cilët ai ka veçu për nderu dashurit e tij e që janë njerëzit. Duke shfletu Kur'anin famëlart, duke shfletu dhe hadithet e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, emri i bukur i Allahut Xhaleshanuhu, Dhul Jalali wal Ikram, madhështia dhe nderi i Allahut Xhaleshanuhu, duhet të këshirë në disa aspekte. Madhështia e Allahut Xhaleshanuhu në rahmetin e tij, në mëshirën e tij. Nëse e shikojmë rahmetin e Allahut Xhaleshanuhu, i cili ka përfshin gjithçka, nuk ka krijesë të cilin e ka kriju Allahu Xhaleshanuhu, i cila nuk është e mbartë nga rahmeti, nga mëshira e Allahu Xhaleshanuhu. Në hadithin të cilin e transmeton Ebu Hurajra radiallahu anhu, thuhet se pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka thënë: Allahu e ka nda mëshirën, rahmetin e tij 100 pjesë. 99 pjesë i ka mbajt për vete, kurse vetëm 1 pjesë e ka lishu në tokë. Nga ajo pjesë gjitha krijesat mëshirohen mes vete, sa që edhe kafsha kur e ngre kamën e saj, nga i vogli i saj, nga friga, helbete mos pe lëndoj diçka, mos pe vras diçka. Allahu meriton të nderohet nga krijesat,
që ai vetë i ka kriju. Madhëria absolute Allahu xhaleshanuhu vërtetohet në atë se nuk është i ndarë nga dikush tjetër. Madhëria absolute Allahu xhaleshanuhu është e pavarur. Secili prej nesh kemi nevojë dhe jemi të vartë për njëri tjetrit. Për ndonjë punë, për ndonjë angazhim, për ditëshmërinë tonë. Kurse madhëria absolute Allahu xhaleshanuhu është e pavarur. Ta mendojmë madhërinë e Allahu xhaleshanuhu, pavarësinë e tij ndaj të tjerëve, varësinë e tjerëve në tërësi nga ana Allahu xhaleshanuhu. Allahu xhalal ka kriju krijesa të panomërta. Ju ka dhënë cilësi të ndryshme, ju ka dhënë cilësi madhështore, cilësi të lloj-llojshme. Disave ju ka dhënë forcë, disave ju ka dhënë madhësi të mëdhoj ka kriju, tokën, qiejt, melekët, xhinët, njerëzit. Mirë po, të krejt këto shohim se ka tmeta. I vetmi Allahu xhaleshanuhu është krijues i cili s'ka asnjë tmet. Madhëria Allahu xhaleshanuhu në diturinë e tij. Allahu dhul xhelal nëpërmjet diturisë tij ka përfshi gjithçka. Qofshin ato gjona të vogla, qofshin ato gjona të mëdha, qofshin ato gjona të pakta, qofshin ato gjona çfarë do na që mendojmë, Allahu dhul xhelal me diturinë e tij i ka përfshi të gjitha. Në surën Al-An'am ajeti 59, Allahu dhul xhelal e përmend dhe thotë se qelësat e shëftësive janë vetëm tek Allahu xhaleshanuhu. Shëhtësit nuk i di kush pos Allahu xhaleshanuhu. Ai e di çka kanë tokë, çka kanë ditë, ai e din për çdo gjeth që bie, dhe nuk ka kokën në thellësi të tokës, s'ka të njohur dhe s'ka të thatë, që nuk ka shënu librin e qartë, Lauhi Mahfuz. Madhëria Allahu xhaleshanuhu në dispozitat e tij. Ta mendojmë dhe ta analizojmë drejtësinë Allahu xhaleshanuhu në dispozitat e tij. Do të shohim drejtësi absolute, duke ia dhënë hakin që e meritojnë nëse janë nga ata që e mohojnë besimin në Allahu xhaleshanuhu. Nuk ka pa drejtësi, as të i kalim, as hakmarje pa vend, sa doj madh kufri jo besimtarëve. Armiqësia e tyre, apo të kalimi i tyre ndaj kufive të Allahu xhaleshanuhu. Allahu xhaleshanuhu nuk ban pa drejtësi. Si thot Allahu xhaleshanuhu për veten e tij në Kur'anin famëlar në surën Al-Anbiya, ajeti 47, në ditën e gjykimit, ne keni me i vënë peshore të drejta dhe askujt nuk i bëhet e pa drejta zonë. Edhe nëse është vepra sa pesha e një kokë të mielit, ne do ta sillim atë. Mjafton që ne jemi llogaritës. Marrëdhënia Allahu xhaleshanuhu në krijesat e tij. Nëse mundohemi që të studiojmë krijesat e Allahu xhaleshanuhu, secili prej nesh do të mbesim të mahnitur nga lloj-llojshmëria që i ka kriju. Gjinit e tëre, gjithçka i ka kriju në dy gjini, mënyrat ndryshme të krijimit, si dhe me cilësi të ndryshme. E jo, si sot në të cilën kohë po jetojmë, mundohen me ligje të ndryshme ta ndrojnë gjinin e njeriu. Ta bojnë edhe një gjini, kjo mësoj me vladëve tonë edhe një gjini. Disa, cilët e quajnë vetën të mençura, në fakt nuk janë të mençur, publikisht u a thëmë se publikisht në kanë provoku, në kanë nënçmu, ndrimin e gjinisë. Vaj halli për këtë tokë ku jetojnë ato.
Mira i kish që i ka votu ato të cilët kërkojnë barazimin e gjinive. Zoti Dhul Xhelal pse ka ekzistuar kjo tokë, ka fal mashkull dhe femën, burr dhe grua. Nuk ka të dy gjiniv mi pas njëmi. Para dreke burr, mas dreke grua, ose para dreke grua, mas dreke burr. Kjo nuk ekziston kurrë në botë. Dhe e keqja më e madhe thirren në emër të ligjeve ku e diku. Lezër, e keqe, pika do që të navije e keqa. Ndrimi i gjenis është e keqe dhe pik. Kjo nuk ka ndodhë sot, në kohën e Lutit alayhis salam. Ka pas ndrim të gjenis, kanë shku meshkujt me meshkuj, femnat me femna. Nuk është diçka e re për neve. Mirë po me i dhonë që ka zot, në përmediume tona, me i dhonë hapësir, fliqtanave, kjo vështë të na ndodhur vëllezër të ndeshëm besimtar. Se Zoti Dhul Xhelal, të gjitha krijesat i ka kriju ka të gjeni. Maca si amac, ka mashkull, ka femën. Qeni shka qenë, ka mashkull, ka femën. Apo? Po pika njeri mu bodhe një gjeni, pika e gjetën këtë gjeni. Ka dul kjo gjeni. Kjo është shmenduri e kohës. Se cili në të mënyrën e vetë do të mundohet që të ndikon që mos thëmë se kjo punë sa kur gjohë. Si e kemi zanat në përgjithësi. Allahu Xhaleshanuhu ka kriju nga robët e tij njerëz të lloj-llojshëm. Allahu Xhaleshanuhu ka kriju njerëz bujar. Ka kriju njerëz trima. Mirë po ka frikacak. Ka të bukur, ka të shëmtum, ka të mirë, ka të këqij, ka të pamoralshëm. Ka shumë dietar të mëdhej, ka ignorant të mëdhej. Ka mos përfillësh, ka gjunaqar, mirë po ka dhe njerëz se cilët i bin siç Zoti Xhaleshanuhu. Këtë këto Zoti Xhaleshanuhu i ka kriju. Dhe ne do të jemi ata të cilët Allahu Xhaleshanuhu ta nderojmë dhe ta respektojmë. Madhëria Allahu Xhaleshanuhu do të jetë edhe në ditën e Kiametit. Atë ditë kur nuk ka sundues tjetër përveç Allahu Xhaleshanuhu. Nuk ka mbret tjetër jashtë mbretërisë së Allahu Xhaleshanuhu. Atë ditë kur meleku Israfil do të urdhërohet që t'i frijë surit, kur gjitha krijesat do të ngrihen nga varri për dalë para Allahu Xhaleshanuhu, Zotit të botrave. Kur gjitha krijesat do të ringjallen në fush xhan, gjithë zbathur, lakuriq. Ata të cilët ishin me ndjemjell, me ndjemdhoj. Atë ditë do dalin para Zotit Xhaleshanuhu. Atë ditë nuk kanë mbretëri. Se janë mësu në këtë dunja me mbretëri, apo? Janë mësu me bo zullum këtë dunja. Janë mësu me lujt me njerëzit në këtë dunja. E vjen dita kur do dalet para madhërisë së Allahu Xhaleshanuhu. Gjithë e diktatorëve do t'ju humbe pushtetin atë ditë. Gjithë kanë me dalë para Zotit Dhul Xhelal të përullt, vegjel, pavler, friksum, të merum. Asnjëherë se kanë pa të merë. Kërkujna si intereson tjetri. As e vladi nuk të intereson, as bashortja nuk të intereson, as baba nuk të intereson, as nana nuk të intereson, se cili ka hallin e vetë, se cili ka dertin e vetë, se cili ka problemin e vetë. Në këtë dunjo me e morë një shembull o vëllezër të ndershëm besimtar, kur kije hallë dhe derte për një qas, për një moment, e ki pa që e hubë vetën. Një problem të vogël me e pasën, hupësh. Po dita e Kiametit, dita kur do dalmi para Allahu Xhaleshanuhu, dita kur do të kemi hallin tonë se ku do të shkojmë ne, kur do ta shohim se na dalin këtë gjitha të ligjat që kemi ba, të gjitha mëkatet që kemi ba, të gjitha krimet që kemi ba në këtë dunja, kur të na i qesë Zotit Dhul Xhelal ditën e Kiametit, ato të kemi vatna
me këshir babën, nanën, motrën, vllavin, hallën, tezën, ketat. S'kemi vakt. Andaj punojmë vëllezër të ndershëm besimtar për këtë ditë, në të cilën secili prej nesh kemi medalë. Në surën El-Hajj ajeti 77 Allahu Dhul Jalal thot: Ya ayyuhalladhina amanu irka'u wasjudu wa'budu rabbakum waf'alul khaira la'allakum tuflihun. O ju që keni besuar Allahu xhaleshanuhu, përkulluni në ruku dhe bini me ftyrë për tokën sejdë, adhuroni Zotin tuaj dhe punoni punë të mira, punoni mirësi. Allahu xhaleshanuhu nëpërmjet këtij ajeti kuranor na bën qartë dy shtylla nga shtyllat e faljes, dy shtylla nga shtyllat e namazit. Ajo e rukuos, gjunximi dhe sejdës për kula jonë sejdë, sepse këto kanë rëndësi të madhe tek Allahu xhaleshanuhu. Janë adhurime brenda adhurimit. Allahu xhaleshanuhu nëpërmjet gjunximit, sejdës, rukuos dhe sejdës na e bën me dije se Allahu xhaleshanuhu i takon adhurimi, nuk ka tjetër kujt që besimtari dhe besimtarja i bin ruku. Nuk ka tjetër kujt që besimtari dhe besimtarja i bin në sejdë. Vetëm se lak madhërisë se Allahu xhaleshanuhu. Vetëm ai meriton rukut tona, vetëm ai meriton sejdët tona, vetëm ai meriton namazet tona. Dhe besimtari dhe besimtarja janë vetëdijshëm për këtë se çdo obligim që e bojnë ndaj krijuesit të tyre e bojnë për hir të Allahut xhaleshanuhu. Çdo mend se Allahu xhaleshanuhu neve si njerëz na ka nderu dhe na ka dallu prej të gjitha krijesave që i ka kriju. Në shumë ajete kuranore e përmend. Mesin e tyre në surën Tin, ajeti 4, ku Zoti Dhul Jalal thot: Laqad khalaqna al-insana fi ahsani taqwim. Vërtet ne krijuam njeriu në formën më të bukur. Njeriu e krijuam në formën më të bukur. Njeriu ec mbi këmbë dhe ha me dorën e tij. Kurse nëse i shikojmë krijesa tjera, sidomos kafshët, i kanë 4 gjymtyr dhe hanë me gojë. Allahu xhaleshanuhu njeriu prej begative që që adhuroj është aftësia për me dëgju, aftësia për me pa, aftësia për me logjiku, aftësia për me kuptu. Këto janë dhunti që Allahu xhaleshanuhu e dalloi nga të gjitha krijesat. Krijesa tjera asnjëa nuk logjikon, asnjëa nuk mediton. Krijesa tjera paramendon sikur se ti je një krijesë tjetër. Jo rastisht Allahu xhaleshanuhu na zgjodhi neve që jemi ata të cilët e adhurojmë Allahu xhaleshanuhu dhe i respektojmë urdhat ashtu siç na mëson dhe na edukon Allahu xhaleshanuhu. Dhe se të ndershëm besimtarë, emri i bukur i Allahu xhaleshanuhu Dhul Jalali wal Ikram, ati i takon madhësia dhe nderi, na jep shumë mësime, që ne duhet të jemi nga ata të cilët vazhdimisht e adhurojmë Zotin tonë, vazhdimisht e madhrojmë Zotin tonë, vazhdimisht jemi ta kuptojmë edhe këtë emër të bukur të tij dhe ta lutim me këtë emër dhe me emra të tjerë Allahu xhaleshanuhu për nimetet të tija që na i ka dhënë, për begatitë të tija të pakufishme, të cilët edhe me desh, me hunç, me i numëru, kursën i numërojnë. Vetëm trupin tonë, vëllezër të ndershëm besimtar, kemi nimete të pakufishme të cilët edhe me desh, me i numëru, përsëri na almi diçka kena më harru. Për këtë duhet hamd, falënderim vazhdimisht i bojnë Allahu xhaleshanuhu.
إلهي وخلاقي